Atëherë përtej të gjitha rekomandimeve të cilat ishin në nivel politik që kanë të bëjnë pikërisht me punën e komisionit dhe me elementet të tjera të cilat janë halka të rëndësishme të procesit dhe që kërkojnë një reflektim politik, ne u përqendruam kryesisht në pikat e programit të cilat komisioni tani më i ka të publikuara, të cilat kanë lidhje me regjistrimin e subjekteve zgjedhore, me listat e zgjedhësve, barazinë gjinore, administrimin e zgjedhjeve, mediat në fushatën elektorale. Lidhur me sistemi zgjedhor, KRI ka rekomanduar që është rasti më i mirë të kemi një sistem zgjedhor me lista të hapura, por nuk gjykojmë që Shqipëria e një zonë zgjedhore është propozimi më i mirë i mundshëm, sepse kjo largon qytetarin nga përfaqësuesi i tij në parlament. Për rjedhim, darja në zona zgjedhore është diçka që i duhet Shqipërisë aktualisht, por mund të rimendohet për shkak të garantimit të barazisë së votës, e cila në proceset e fundit zgjedhore nuk ka qenë e të njëjtë shpeshtë në të gjitha qarqet e Shqipërisë. Do duhet që ne të bëjmë një kalkulim të gjithë shpërndarjes së mandateve që i referohet jo vetëm numrit të votuesve në listën e zgjedhësve, sepse e dim që tani më shumë shtetas shqiptar nuk jetojnë më në Shqipëri, apo pjesëmarrja është e një niveli shumë të ulët. Do duhet që të bëhet një përllogaritje referuar numrit të votuesve në 1, 2 apo disa procese të fundit të zgjedhore për të patur një ide të qartë se sa është numri real i votuesve në një zonë të caktuar zgjedhore. Ky mund të ishte një kombinim i përshtatshëm, por sigurisht që diskutimet dhe teknikalitetet janë të nevojshme për të aplikuar edhe në këtë rast. Lidhur me regjistrimin e subjekteve zgjedhore, ne kemi vërejtur në vijimësi që partitë politike që regjistrohen në zgjedhje në shumë raste janë parti politike të cilat nuk kanë një kandidat legjitim në krye të tyre. Pra, duke parë statutet e partive politike në qytetin e Tiranës, kemi parë që një pjesë e konsiderueshme e kryetarëve të partive ose nuk janë zgjedhur nga strukturat e partisë, sikurse statuti i partisë përcakton, ose janë kryetarë të cilët janë aty që nga themelimi i partisë dhe nuk kanë zhvilluar më asnjë proces zgjedhor, apo shumë elemente të tjera të cilat i bëjnë partitë në vetvete jo demokratike. Duke patur parti të tilla, ne do të shkojmë në lista kandidatës, të cilët si kurse Rigelsi përmendi pak më herët, nuk janë të mirë konsultuara dhe konsoliduara për të shkuar tek qytetarët. Për rjedhim, do duhet që të kemi një funksionim të mirë të partive politike edhe me ligjë brënda tyre. Për shëmbull, një ka propozime tona është që në KQZ duhet të kryojt një drejtori e cila të kontroloj pikërisht të gjithë këtë dhe gjithë këtë ritmin e ndryshimeve brenda partive politike dhe nevojat për zbatimin e ligjit brenda tyre në mënyrë që të kemi regjistrimin e partive të cilat të paktën funksionojnë shumë mirë ligjërisht. Është pjesa e kandidatëve të pavarur të cilëve do duhet që të rishikohet pragu, sepse nuk mund të kenë të njëjtin prag me kandidatët që vinë nga partitë politike dhe që kanë të gjithë mbështetjen e një force politike nga mbrapa, në mënyrë të tillë që të garantohet barazia e armëve në garë. Sa i përket pjesës së barazisë gjinore, përveç faktit që ne kemi propozuar që të ketë një kompozim 1 në 2 kandidat në listën shumëemrore të jetë grua, nga ana tjetër duhet të rishikohen edhe formulat e tjera që kanë të bëjnë me financimin e partive politike, referuar edhe numrit të grave deputete që ka secila parti politike, apo përfaqësimit të grave në media, sepse është vënë në mënyrë të vazhdueshme që aksesi grave në media dhe në financat e partive politike ka qenë i cunguar. Sa i përket gjithë pjesës së medias, ne kemi rekomanduar që më së pari mediat elektronike dhe të gjitha platformat elektronike do duhet të përfshihen në kuadrin ligjor. Ne nuk kemi të parashikuar në asnjë cep të kodit zgjedhor mediat sociale, mediat online, të cilat janë mjetet kryesore nëpër të mjetet të cilave zhvillohet fushata elektorale aktualisht. Ama do duhet që të shtrihet të gjithë monitorimin e saj në media, jo vetëm në 30 ditë në fushatës elektorale, por përtej saj, duke përfshirë këtu edhe të gjitha ndalimet e nevojshme që kuadri ligjor përcakton 4 muaj përpara ditës së zgjedhjeve që lidhen me keqpërdorimin e burimeve shtetërore në fushatat elektorale. Gjithashtu ka një sër rekomandimesh që lidhen me financimin e partive politike. Ne kemi propozuar një financim më së pakur për disa procese zgjedhore 100% publik, në mënyrë të tillë që të mund të arrihet deri diku pikërisht ky vërhimi i parave shpeshherë të aluduara të futura në fushatat elektorale, por që janë para për të cilat nuk dihet burimi i tyre. Sa i përket Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, ne kemi rekomanduar që të kemi një fuqizim
të burimeve të këtij institucioni, qoftë në burime njerëzore, qoftë në asete të tjera, në mënyrë të tillë që të arrihet nga një institucion i cili është i superngarkuar lidhur me procesin zgjedhor, që të ketë një eficiencë sa më të mirë lidhur me këtë proces dhe sidomos me një fokus shumë të veçantë tek kontrolli i partive politike, i të gjithë veprimtarisë së tyre dhe nga ana tjetër të gjithë funksionimin e mekanizmit të kontrollit të keqpërdorimit të burimeve publike në funksion të fushatave elektorale. Tek lista e zgjedhësve për shembull ne kemi vërejtur në vijimsi që mekanizmi i njoftimit me shkrim të zgjedhësve nuk është funksional. Do duhet që të rishikohet në mënyrë të tillë që të përmbushi qëllimin e tij që të njoftoj qytetarët. Qendrat e votimit do duhet të jenë me më pak se sa 300 zgjedhës, me 200 sikurse ligji ka qenë dhe jo se sikurse u ndryshua në vitin 2020, ku pragu minimal i ngritjes së një qendre votimi u vë tani më në 300 zgjedhës. Ka një sërë rekomandimesh të tjera të cilat lidhen edhe me administrimin e procesit zgjedhor, konkretisht për shembull në marrëveshje politike të 5 qershorit 2020 u ra dakord që do shkoj drejt depolitizimit të administratës zgjedhore. Duhet ta pranojmë që kemi bërë hapa prapa lidhur me këtë proces, sepse qëllimi ishte që të kishim një shërbim civil të pavarur, një administratë shtetërore të pavarur në mënyrë të tillë që të shkonim në krijimin e një brumi për krijimin e komisioneve zgjedhore të pavarura, duke pasur tani më një administratë shtetërore e cila gjithnjë e më shumë po është e politizuar, gjithnjë e më shumë po kapilarizohet nëpërmjet patronazhimit nga ana e partisë politike në pushtet, ne nuk e kemi më atë brumin që do duhet të krijonim për komisionet e pavarura. Pavarësisht, do duhet që të bëhen hapa para, më së paku me komisionet zonale të administrimit zgjedhor, duke filluar me depolitizimin e tyre. Mund të fillohet me një sekretar të pavarur, mund të fillohet me një, dy antar të pavarur, janë për të parë formulat se si edhe praktikisht kjo është e mundur, por duhet të fillohet me depolitizimin e administratës zgjedhore në mënyrë të tillë që të arrim pastaj tek procesi apo tek fakti i synuar që është 100% administratë zgjedhore e depolitizuar. Më lejoni të theksoj edhe diçka shumë të rëndësishme që është procesi i patronazhimit politik. Në mënyrë që ky proces të zhbëhet, do duhet që sigurisht tani më duket shumë e vështirë sepse partitë politike gjithnjë më shumë po shtrin ndikimin e tyre në administratën shtetërore, por është pikërisht kuadri ligjor që i përket përdorimit të apo keq përdorimit të burimeve shtetërore. Duke forcuar këtë pjesë të kuadrit ligjor, duke e bërë atë sa më të detajuar, por sigurisht edhe duke e shtrirë në një listë zbatim të mirë nga ana e institucioneve dhe komisionit qendror të zgjedhjeve, ne mund të synojmë dhe të arrijmë këtë zhbërjen e patronazhimit politik, i cili është një proces që ndikon shumë negativisht në procesin zgjedhor.